Mirë mëngjes të mbarë, do ju thoja sigurisht sot, por më shumë se kur në momentin që nga toka do të zhduken këto lloj species monstra, të cilat do të zhduken dhe do t'i themi stop dhunës ndaj katërputrozhve, ndaj kafshëve në përgjithësi, por ndaj katërputrozhve. Shumë e revoltuar shprehem për këtë monster e cila në rrugë hiqej sikur i donte kafshët. Faktikisht edhe unë kam parë disa gestikulacione sikur i tërhiqte, po thoja në një litar 3-4 qen është normal që njëri do ta tërheqë tjetri jo. Në momentin që pash mbrëm video në shokova, nuk kam fjet gjithë natën. Ideja është që në qoftë se nuk ka shtet, nuk ka ligj. Në qoftë se ka shtet dhe ka ligj, thjesht e zeza mbi të bardhë dhe nuk respektohet, atëherë është prapë bosh si fenomen. Fenomeni do të vazhdojë e do të vazhdojë të ndodhë. Un kam për të thënë vetëm diçka. Të mblidhemi dhe të bëjmë një protest. Jemi mbledhur shumë herë për të drejtat e kafshëve. Kemi bërë protesta dhe zëri jon ka shkuar në vesh të shurdhër. Unë sot marr shkas, jo vetëm të shkruaj nga tas tjera, që shumica e njerëzve, bëjmë skandal këtu fare, të bëjmë as moral as gjë, gjithë se cili e zgjedh vetë se si të bëj revolt kundra këtyre gjërave të padëshiruara, apo se si të bëj protest në mënyrën e vetë, por unë them, në qoftë se bëjmë më shumë, në qoftë se vazhdojmë, bëjmë protesta të vazhdueshme, rastet me siguri që do të paksohen, se për të zhdukur këto raste brenda, domethënë për një fenomen të tillë, zor është me të popull, kaq të frustruar. Kaq të frustruar, por edhe shteti duhet vë dorë. Kështu që un jam e lumtur që qenushët nuk janë më në dorën e saj. Një dhe e dyta, urojmë që shteti vërtet të zgjidhë punë. Po nuk e bëri shteti, do ta bëjmë ne, animalistët. Deri ku ka shkuar si rast? Çfarë është bërë me atë personin? Qenushët morëm lajmin e mirë, janë hequr nga dora e saj dhe kërkojnë adoptim urgjent, por në momentin që asaj i bien qenusha sërish në dorë, ajo dhe kushdo si ajo do të përsërisin rastin e saj, sepse çdo ditë më shumë po nxjerrin kokën njerëz të tillë, të cilët hiqen sikur i duan kafshët dhe këtë nga ana tjetër gjithë frustrimin e jetës e nxjerrin pikërisht tek ata. Kur do të marrojmë këto makabritete, kur do të themi stop dhunës ndaj kafshëve? Këto nuk e di as unë që po flas tani në këtë moment, thjesht jam revoltuar, më dridhet mjekra, realisht jam pa fjalë, por sinqerisht doja t'ju thoja vetëm një gjë. Ligji duhet veprojë dhe për këtë neve duhet bëjmë protesta. E janë jo njerëz, të ngrihemi një ditë, bëhemi një grup i madh, të vendosim një orar, qoftë përpara drejtorisë policisë, qoftë përpara. Më pyesin çfarë do t'i bëje ti asaj në qoftë se do ta kishe përballë. Ja dhe Mia proteston bashkë me mua. Çfarë do t'i bëja? Gjëja e parë do t'i merja qenushët nga duart. Pastaj se di. Ajo se di, pastaj ka rezervat e veta. Nuk dua të përdor as fjalë fyse, as fjalë kërcënuese, por nuk e di. E jani të veprojmë. Rastet po përsëriten, protestat nuk na janë marrë parasysh, kështu që rastet lënë për të dëshiruar. Uroj të bëhet më e mira dhe shuqyr dhe njerë që qenushat janë mirë.